Gazprom uli eksportet e gazit në Itali me rreth 15% të mërkurën, ndërsa lajmi u konfirmua nga kompania italiane Energisë Eni, duke shtuar se nuk ishte dhënë asnjë shpjegim për reduktimin. Vendimi vjen në një moment që Gazprom po redukton furnizimet me gaz dhe nëpërmjet ubacionit në New York Nord Stream 1 për në Gjermani, duke fajsuar sanksionet perëndimore për ndërprerjen e punimeve të riparimit që duhet të bëjë në rrjet. Aktualisht volumi maksimal ditor i gazit të importuar është 67 milion metër kub. Reduktimi më i fundit e çon në nivelin e 60% më pa gaz brenda 2 ditësh. Një vit më parë Italia siguroi 40% të importeve të saj të gazit nga Rusia ose rreth 29 miliard metra kub. Njësoj si partneret e saj europian, Roma ka qenë në presion të madh për të reduktuar varësinë e saj nga energjia ruse, që kur Moska pushtoi Ukrainën në muajin shkurt. Procesi megjithatë kërkon kohë dhe qeveria ka qenë gjithashtu e zonë në frontin diplomatik në përpjekje për të gjetur një rrugdalje nga konflikti që përfshi Ukrainën. Ministri italian i tranzicionit ekologjik Roberto Cingolani u përpoq të ulte shqetësimet e shkaktuara nga masa e Gazprom, duke thënë se reduktimi i gazit nuk ishte krijuar ndonjë situatë kritike. Shefi ekzekutiv Italgaz, shpërndarësi më i madh i gazit në vend, bëri apel për qetësi. Të mërkurën Izraeli dhe Egjipti nënshkruan një marrëveshje me Bashkimin Evropian, duke u zotuar të rrisin eksportet e gazit për bllokun.